Karateisti nga Gosivari berat Jakupi antari klubit e karates, fati që drejtohet nga treneri Arlind Huseini në vitin 2013 ka të fituara të gjitha epitetet që mund të fiton një sportist me të arriturat e larta, dhe edhe me merit të madhe u shpal sportisti më i mirë shqiptar në vitin 2013. Karateist më i mirë në Maqedoni, ndërsa ishte dhe fitues si Oskarit sportiv si sportist më i mirë në kategorinë e të rinjëve në Maqedoni. Berat Jakupi edhe këtë vit filloi fuqishëm duke u shpall për herë të katërt kampion evropian në U21, ndërsa ka shënuar edhe suksese në turnejet ndërkombëtare si në Holandë dhe Sloveni dhe normalisht ishte edhe më i mirë në kampionatin vendor. Këto suksese vlerësohen pozitivisht edhe nga vetë Berat Jakupi. Duke patur parasysh që kampionatin e fundit për junior e mbarova me rezultat kulmor apo me vend të parë në Portugali, dola kampioni Europës, dhe pas asajt kisha përsëri kampionatin, 4 kampionatet përzgjedhëse për të qenë pjesë e reprezentacionit maqedonis në konkurencën e seniorve në kategorinë minus 84 kg. Unë faktikisht dole i pari në konkurencën në Maqedoni, do me thënë, me pikë kisha më tepër se të gjithë konkurentët e mi. Fillimisht në mars, në 1 mars, kisha kampionatin shtetëror, cilë dole i pari, po ashtu pas një jave kisha turneun më të fort në bot Dutch Open në Holland, i cilën dola i dyti, dhe pas asajt mora pjesë në një turne një të fort e cila ishte në Sloveni, për isha vetëm pjesë marës, nuk bëra rezultat. Për duke patër parasysh që forma e një sportistit nuk mund të majtë non-stop në nivel të lartë, unë e kisha pa tjetër që pas kampionatit, pas turneut të fort në Holland, në Dutch Open, Premier League, kisha pa tjetër që të zdrip prap formën që pastaj të jemi pregaditur për kampionatin Europian në Finland, të jemi motivuar për trajnime, sepse duke patur parasysh që në kontinuitet kam patur gara edhe të juniorët, edhe të seniorët, për atë shkak lodhja ime tepër të regoj që në Sloveni problemi kryesor ishte angazhimi tepër të trajnimeve dhe treningët e tepërta, dhe i kisha pa tjetër të pushoj për të qenë tash i pregaditur për kampionatin evropian në Finland. Karateisti më i mirë në bazë të sukseseve të arritura që më parë kishte siguruar vendin e tij si pjesë përfaqësuese së Maqedonisë për kampionatin evropian, që do të mbahet në maj në Finland, ndaj edhe abstenoi në kampionatin zgjedhor. Arsia ishte për shkak se në konkurent hinë 4 fituesit e kampionatit shtetëror, se kush do jetë faktikisht në reprezentacionin e Maqedonisë. Nga ato unë kisha shumë më tepër pikë, sepse vendi i dytë që fitova në turneun më të fortë botëror Dutch Open më dha mundësinë që me pikët maksimale që në kampionatin zgjedhor mos kem pengesa, dhe ishte kotë edhe nëse merrsha pjesë, duke patur parasysh që unë shkoja direkt në kampionatin evropian. Përgatitjet për kampionatin evropian kanë filluar që moti, por gjatë këtij muaji pritet punë me intensitet më të lartë, ashtu si i ka hije një kampioni. Ka 10 ditë që kam filluar intensivisht të përgatitem kondicionalisht dhe fizikisht për këtë kampionat. Mendoj që javën e ardhshme të shkoj në përgatitje në Serbi, dhe pas kampit në Serbi të vazhdoj me përgatitje tekniko-taktike në karate, dhe me thënë, dhe në fund pritet përgatitje përfundimtare në Struk, në reprezentacionin e Maqedonisë, dhe normal që pas përgatitje përfundimtare shkojmë në Finland,
Unë jam shumë optimist edhe pse vitin e ardhshëm isha i treti në Europë në konkurencën e seniorëve. Unë jam optimist dhe shpresoj në rezultate më të larta, por pse mos jetë edhe vendi i parë. Kampioni i katërfisht i Europës në karate, krahas sukseseve në sport, ai është edhe student në Fakultetin e Edukatës Fizike pranë Universitetit Shtetëror të Tetovës, me çka dëshmon se studimet dhe sporti me vullnet të mirë arrihen me sukses. Këto mund të arrihen falë dhe duhet shfrytëzoj rastin në këtë moment që të falënderoj profesorët e mi të cilët e kuptojnë sportin dhe më kanë kuptuar mua, kanë kuptuar se sa është e rëndësishme për mua kampionatet dhe falë tyre unë sot mund t'i përballoj edhe studimet edhe sportin. Mendoj që me një përkushtim të madh mund të arrijnë të dyja, por e kam patjetër që them që duhet të kesh edhe përkrahje nga profesorët, edhe nga dekani, po ashtu edhe nga rektori i universitetit. Berati, si një kampion i Europës, gjithmonë ka qenë dhe mbetet edhe shembull për gjeneratat e reja, sidomos ata që e duan sportin.